hajde. Mos jam, mos jam goc. Kan thon sa e ki. Drakon. Treneri fitnessit. Edhe Brenda ne bion. Është trafantuse. Oj Brenda, zgjidh na motet. Hajde. Kanë thonë sa e ki këpucën e madhe, komën e madhe, qa që ki sa prej këtu i dekto, e din? A ki madhe? Eshte mati, vlasë, se pas në madhe. Shka, bjo, kështu është të tërcena, kështu e komë. Brenda, bëhu si kur nuk i dëgjove fare, a? E duaj e ashtu si kur nuk... Ma mirë ko ka me këto se anej. Ma mirë këtë në sa anej, a? Ma mirë në ty se ti pëm tutër. Jo, la dhe pës fortitutet, pës se shprej, interesant. Jo, e me pancir këkohor, qëre dhe në alti montu. Jo, une më tutut nga perot fellerit. Pej, kështu, pej, në dy komës, që e njerë, që a hezë, pej njerë gjo. A në horoskopi më rëtë fajlerë. E, që ashtu, baba, pra, atë kohë, që ka. A, në horoskopi. Që ka ki më tutut pej njerë gjallë. Që ka më tutut pej njerë gjallë, kur anë ori e më njerë gjallë. E pej dektit tutut? Jo, pej dektit zoni si njetë. Ja, e ke pa të kur tutët, tutën pe gjenazë, pe njerëve dek tutën gjinja. E dek të zoni si njetë. Zoni si njetë. Unë e ma shumë tutën apë e aty një si njetë zoni. Se? Supermani. Se? A ty, bëshë, unë e të duaj, bëshë. Se e që të kjetë zonë tutë. A ty shumë i thëse po ta japë një shtikëll, gëje që shë një numër 43. Pa e qëtë vesh pak, se unë e të prezentova ti dhe në këti i fort, unë e të rejsh pula. Qëtë jam shumë progjimis. Edhe ka gjaj ki hapë të dur. Po, si Shqiponia me dikrena. Si Shqiponia, qëtë vesh pak lërgumë. Nuk e zgjenu pak si shumë. I lësha qirë në gëmbu para se në orë. I lësha qirë në ngove të orë dha, rrugësa? Ma e linde rriturë në Kosovë, syryt Jo, dush me malë, që bërë me kënu? Jo, për i lërë shaqirin, kur të unë i di veç kangë patriotikët i lërë shaqirin, ti pëtë ishë edhe kangë dashurore, dashurore.